Vite më parë, kur bregdeti ishte ndaluar për shumicën e popullsisë, preferoi bregu i liçenit për të freskuar gjatë verës, por edhe për të pushuar. Edhe lumenjtë shërbenin shpeshherë si një destinacion i preferuar gjatë verës, por kohët e fundit kjo traditë duket se ka humbur dhe të gjithë tashmë preferojnë Velipojën. Velipoj, këne me shku një ditë, në punë. Liçeni i Shkodrës, si dikur, frekuentohet më? Frekuentohet, po tash. Oni me bicikleta për plazh në ditët e nxehta? Ja, kena makina tona që kena... S'kena me qërështë. Se ka ndryshuar kjo tradit? Tash, ka koha, tash, gjithka do të bëhet punë vetë. Velipoja më mirë se liçeni? Pa gjithë, se të tonë shkullë është kena tje... Në për Shkodrë. Në Shirok? Ja. Velipoj? Po. Sa ditë? Ja, dy javë. Pse Velipoj? Në Pelcen. Më tepër. Mban më ndikur që shkodranët shkonin edhe në liçen me bicikleta, lajshin? Bicikleta kanë shku edhe në katon, edhe në liçen, Shiroke, të ura bunqe, të ura kirite. Sa ka humbur kjo tradit? Jo, nuk ka humbur, pa janë prish. Janë prish, kanë hedhë plehna. Që dhe mas zonin e kirit kanë hedhë plehna. Se ka kanë shumë uj mirë, pa dhe i ftof, ka kanë, pa shumë i mirë ka kanë. Shumica qytetarëve do të frekuentojnë edhe këtë vit bregdetin Adriatikut, ku Velipoja ka një plazh fantastik me veti kurative, rërë të pasur me jod, ujë të pasër, dhe që e bëjnë ato të jetë e preferuar dhe e përzgjedhur në bregdetin shqiptar.